Si thu? Ja dolëm. Ja dolëm. U lodhëm një çik. Grupi ku jeni më? Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje. Dali përshëndetje. Ço përshëndetje. Thank you very much for being. Good team for the conference. Jeni okay me klasën? Po. Në shkollë, tani janë ditë të para që sot i gjeni çik gjëra ku janë në palestrë për ato në gjëra, po nëse ka ndonjë defekt atë çka që ne duhet ta bëjmë, sa kemi garanci e kuptuar. Shumë rendi për durimin, që s'ka qenë më qep shumë i madh shkojnë në shkollën e çfarë nuk ka më problem, po e vlerësoj shumë që na duruat dhe më kuptuan dhe tani jemi gati. Presim të na nderojnë sa. Te kjo klasa vërtet do kemi zonës që janë me gjitha dieta. Sigur, se kush vazhdon mjekësinë dhe kush është e shkencat eksakte, dihet që shumë shumë mirë. Zysh, keni vritje? Jo, absolutisht, këna i si këna. Nëna ime ka që në drejtore shtu. Arvi ka që është diplomuar këtu, Britani është diplomuar këtu, Ilda Ferhati, kryetare komisionit ligjeve këtu, që që... Ta mjullë, edhe unë ku kam... Edhe ti ke për mjullë. Ti që ke këtë në shpi. Kemi disa mësë vëzë taktika. Seriosisht? Kënaqësi. Edhe për mua shumë kënaqësi, për më tepër në këtë vit. Perfekt. Grupi, ju urojmë shumë sukses. Faleminderit. Ha, ne mëkatë la gjithë mirë. Ju shpresoj të jetë shumë. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Jemi shumë të lumtur që jemi sot të gjithë këtu së bashku në inaugurimin e shkollës së mesme Partizani, një godinë totalisht e re, me infrastrukturë moderne asimore, me vendodhje në njësinë administrative numër 8, me një kapacitet të dyfishuar nxënësish. Duke i ruar shumë suksese nxënësve dhe mësuesve në rrugën e dijes, më lejoni të ftoj për fjalën e mirëseardhjes drejtoreshën e gjimnazit, zonjën Luiza Mustafaj. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Gjimnazi Partizani, një dorëpërkritje të fortë për këtë ditë bukur, të cilën ne sot mezi prisnim që ta ndjenim dhe ta festonim së bashku këtu në shkollën tonë të re. E nderuar zonja ministre e arsimit, zonja Ogerta Manastirliu, i nderuar zoti kryetari i bashkisë, zoti Erion Veliaj, të nderuar pjesëmarrës, unë ju falenderoj shumë që i bashkoheni kësaj dite të bukur për gjimnazin Partizani dhe në emër të mësuesve të gjimnazit Partizani, të nxënësve, të prindërve, nuk më mbetet vetëm t'ju falenderoj shumë për punën e jashtëzakonshme që është bërë për t'ia rikthyer gjimnazit Partizani bukurinë që ka pasur gjithmonë si një suvenir jashtëzakonshëm në qendër të Tiranës. Dhe po kështu nuk na ngelet gjë tjetër si partizansa, veç se të premtojmë që do të mbetemi një shkollë elitare dhe madje do të ngrihemi edhe më tepër si një shkollë konkurruese me gjimnazin Sami Frashëri. Faleminderit të gjithëve dhe unë do doja shumë që ne të rishiheshim në aktivitetet e jashtëzakonshme që do të bëjë gjimnazi Partizani në vazhdim si një traditë e bukur që të gjithë e dimë, sidomos arbri, dritani që janë ishtë në zënsitan, që gjimnazi Partizani është quar sidomos për artistët dhe sportistët e vetë. Faleminderit të gjithëve. Ajo që është e dukshme, është e dukshme. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit dhe shumë suksese. Më lejoni të ftoj para jush zotin Arber Mazniku, ministër i Shtetit për Pushtetin Vendor dhe ish nxënës i gjimnazit Partizani. Kënaqësi e dyfisht. Forca Partizani!
është një kënaqësi e jashtëzakonshme të jem sot këtu dhe të kem mundësinë që të shoh shkollën e rilindur Partizani, e rindryshuar. Unë jam maturant i Partizanit, kam marrë maturën 97-ën këtu dhe në një situatë shumë të vështirë të atëhershme ku palestra nuk ishte më në funksion, ku një pjesë atyre që quheshin ish punishtet nuk ishin më pjesë e shkollës dhe shkolla ishte rrudhur, ishte mbledhur në hapësirë dhe ishte një ëndër atëre që ne të kishim mundësinë që të kishim mundësi të luanim pak më shumë, të kishim mundësi të shpëndonim hapësirat e tjera për aktivitete. Partizani, siç tha dhe me drejtoresha, ishte i shquar dhe për sportet dhe për artin edhe për teatrin edhe për pjesët të tjera, përveç padyshim pjesës akademike, por hapësirat ishin një element i cili e ndalonin mundësinë që të realizoheshin të gjitha gjërat. Jo gjithmonë mund të bëjmë maksimumin e mundshëm për pjesën e dijeve, për pjesën që sa duan fëmijët mësojnë, po është shumë e rëndësishme që të krijojmë hapësira ku ta kenë mundësinë që ta kalojnë mirë shkollën, ta kenë mundësinë që të paktën të mos kenë probleme logjistike, që të kenë mundësi që të fokusohen tek dija dhe t'ia bëjmë jetën më thjeshtë nxënësve, padyshim dhe mësuesve. Dhe besoj që gjithë puna e bërë në Tiranë gjatë tyre viteve me gjithë shkollat e reja, ku Partizani tashmë është një ndër ato xhevajirët e kurorës së qytetit në lidhje me shkollat, është tregues i faktit që ka një vëmendje të caktuar nga ana e qeverisë dhe ana e bashkisë për të përsiguruar që shkollat jenë një vend ku të mësohet mirë. Unë mendoj që nuk jam dakord një pikë me drejtoreshën, ke pika që do konkurojmë me sami, unë besoj që kemi konkuruar gjithmonë, herë kemi fitu, herë kemi humë, po konkurenca ka qenë gjithmonë aty, kështu që nuk do konkurojmë nga tani e tutje, kemi konkuruar edhe do të avjojmë të konkurim. Kështu që forca Partizani! Faleminderit, më lejon e të ftoj për fjallën e rastit, Ministrin e Arsimit dhe Sportit, zonjën Orgerta Marnesterliu. Përshëndetje gjithve. Unë dhe Lali vim nga Samiu, po një pjesë zemrës e kemi të Partizani, se kemi pas shokëta në Arbri, Nildën, edhe shumë shok tjerë. Kështu që shumurime shkollës Partizani, shumurime Zyshës, Luizës, po dhe gjithë stafit, Zyshave dhe profesorëve tanë dhe mbi gjitha, një super ekip, një super skuadër, edhe gjithë nxënësit e Partizanit, të cilët jam e bindur që në momentin që janë futur kjo shkolla nuk i kanë besuar syve. Nuk i kanë besuar syve sepse kjo shkolla nuk ngjan si rikonstruktuar. Kjo shkolla duket totalisht e re dhe këtë po flisja me Rionin kur tham që është një shkollë ku pjesa e re e shkollës bashkë me atë ekzistuese, e cila praktikisht ka dalë në kolona, është përforcuar, është unifikuar dhe trupzuar aq bukur sa kjo vërtet që mund konkurrojë edhe me shkollën Servet e Maçi. Te njësia nëndë me që jemi afer dhe unë jam përfajsues e deputete në atë zonë, edhe di se sa pun të mdha ka bërë Bashkia Tiranës me mbështetjen e qeverisë, por edhe me donator për jetësimin e rrjetit të gjitha shkollave në Tiranë. Nuk është e lehtë të ndërtosh një shkollë, nuk është e lehtë të rehabilitosh një shkollë, sepse të rehabilitosh një shkollë do të thotë që jo vetëm të rindërtosh muret e saj, po të mendosh për gjitha ato detaje që në fund ditës e bën mësimin shumë më të lehtë nga pikpamja praktike. Dhe këto shkolla nuk është se kanë vetëm klasa. Shkollat që ne kemi ndërtuar, po ndërtojmë dhe do të ndërtojmë, janë shkollat të cilat në fakt përputhen me kurrikulën tonë mësimore. Me ato që ne duam që t'japim për fëmijët tanë, dijen. Dhe laboratorët brenda shkollës, laboratorët e kimisë, laboratorët e biologjisë, palestrat të cilat po ndërtohen në çdo shkollë, cilat i vlejnë jo vetëm shkollës, po i vlejnë edhe komunitetit, janë ato cilat kanë rikthyer qendrat komunitare brenda zonave urbane dhe zonave tjera jo urbane. Dhe në fakt është një krenari e vërtet të shohësh sot se si Tirana, po dhe gjithë Shqipëria, po shëndrohet në një rrjet infrastrukturor shkollor i cili për të thënë të vërtetën, po na jep ne një satisfaksion shumë të madhe. Para, sepse mësuesit e bëjnë më mirë punën e tyre, në ambiente të mira, me logjistikë, e cila
ka standardet bashkohore me gjithë mjetet që kanë, me laboratorët e tikut, me laboratorët e tjerë të shkencave egzakte. Ne sot mund themi që kemi arritur një standard shumë të mirë, po a kemi më shumë për të bërë? Patjetër që po. Ministria e Arsimit dhe Sportit është duke financuar rreth 60 shkolla në të gjithë vendin, qoftë me fondet e veta dhe gjithashtu edhe me fondet e partnerëve, me programin You for Schools dhe me mbështetjen e bashkive. Ne jemi duke ecur përpara në rehabilitimin dhe në rindërtimin e shkollave. 30 prej tyre në Shqipëri mbarojnë si vjet bashkë me shkollat që gjithashtu po ndjek dhe investon Bashkia e Tiranës dhe gjithashtu hapim kantieret për 30 shkolla tjera duke filluar nga 24-25. Që do të thotë që nuk po ndalemi së investuari për dijen, së investuari për fëmijët tanë, së investuari për brezin e ardhshëm, së investuari për gjeneratën tjetër. Dhe unë vërtet që jam e kënaqur që së bashku me Erin, së bashku me Arbrin, i cili tashmë në rolin e tij të ri si ministër i pushtetit lokal do të punoj shumë fort edhe për strategjin e riorganizimit shkollor së bashku me mua për të bërë gjithë kryetarët e bashkisë dhe për të sjellë më afër planit ton për një arsim më cilësor dhe mbi të gjitha më gjithëpërfshirës. Dhe ne të gjithë këtu jemi së bashku, kemi bashkuar forcat tona, kemi bashkuar vullnetet tona, po mbi të gjitha në vizionin e kryeministrit Rama për të angazhuar që çdo ditë ne të kemi një investim për shkollën. Diku një laborator, diku një palestër, diku një tjetër strukturë shkollore, diku një shkollë integruar me kopshtin edhe me arsimin fillor dhe me arsimin nëntëvjeçar brenda, pra shkollat e bashkuara që japin mundësin edhe komunitetit të kenë një lehtësi në organizimin e prindërve për çuarjen e fëmijëve në shkollë, duke investuar gjithashtu edhe në transportin e nxënësve dhe mësuesve që janë në largësi me shkollën, ku përsëri kemi një plan për ta optimizuar këtë program dhe me të gjitha projektet që ne kemi për ta bërë shkollën edhe më miqësore, për ta sjell shkollën edhe më afër fëmijëve dhe komunitetit dhe për t'i bërë ata që të kryejnë të gjithë proceset e tyre edukative, mësimore dhe arsimore në standarde optimale europiane. Dhe jam e bindur që shkolla Partizani, ashtu sikurse me 10-10 shkollat e tjera në Tiranë, po edhe me shumë shkollat e tjera në gjithë vendin, është një standard të cilin ne do ta replikojmë, sepse nuk është thjesht një model që lindi këtu dhe mbiu këtu. Jam e bindur që këto projekte të Bashkisë Tiranës janë aq të bukura sa mund të replikohen edhe në madhësi, po edhe si strukturë në qytete të tjera dhe këto modele ne do t'i implantojmë edhe në qytete të tjera në mënyrë që ky standard të vijojë dhe të shtrihet në çdo qytet të Shqipërisë. Për ne është shumë e rëndësishme, arsimi është një, është për gjithë, është falas dhe për ne është shumë e rëndësishme që të gjithë të kenë standardin njësoj. Nga qyteti, kryeqyteti, në fshat, çdo nxënës, çdo fëmijë duhet të ketë të njëjtin standard. Do ta fillojmë këtë me unifikimin e mjeteve didaktike. Është shumë e rëndësishme që shkolla të ketë mjetet didaktike çdo vit dhe të gjithë fëmijët, qofshin në zonat rurale, qofshin në zonat urbane, të gëzojnë mjetet didaktike duke i patur ato të unifikuara. Pra, do duhet që të punojmë fort me mësuesit për të ndërtuar këtë paket mjeteve didaktike dhe për t'i patur në dispozicion të gjithë kurrikulës shkollore dhe mbi të gjitha edhe të kurrikulës jashtëshkollore. Kemi bërë shumë për angazhimin në sport, janë 10.000 nxënës të cilët janë të angazhuar, 400 trajner me programet e klasave sportive. Nga ana tjetër kemi nevojën për të thelluar edhe në disiplina të tjera sportive angazhimin e klasave tona, kampionate, olimpiada, sportive dhe jo sportive që ne bëjnë kanë angazhuar dhe kanë kryuar frymën e skuadrës dhe komunitetit. Por duhet të vazhdojmë akoma më shumë për të futur dhe për të rienergjizuar dhe në programe tjera, qoftë shkolla komunitare, qoftë jashtë orarit mësimor, programi që kemi nisur, qoftë art dhe zeje, në të gjitha shkollat tona duhet të vijojmë dhe të thellohemi në këto programe për të mbajtur nxënësit sa më afër shkollës, për të mbajtur prindrit sa më shumë të lidhur me procesin edukativ të fëmijës dhe sigurisht dhe për të bërë atë që ne duhet bëjmë, të drejtojmë fëmijët drejt një karriere të suksesshme dhe drejt profesioneve. Dhe jam e bindur që ju mësuesit, së bashku me prindrit dhe së bashku patjetër edhe me ne, Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Bashkitë, të bëjmë akoma më shumë për zhvillimin e fëmijës dhe shpalosjen e potencialit të tyre më të lartë. Shumë faleminderit për vëmendjen. E gëzofsh shkollën, gjithë zyshave, profesorëve dhe gjithë nxënësve të Partizanit.
Faleminderit për fjalën. Tani më lejoni të ftoj para jush njeriu në punës dhe premtimeve të mbajtura, kryetarin e Bashkisë Tiranë, zotin Erjon Veliaj. Shumë faleminderit për fjalët e mira, po si jemi në fushat, kështu që s'është s'është asgjë nevojshme pjesa çfarë bëjun, po pjesa çka kemi bërë gjithë bashkë si një skuadër. Kështu që dua të falenderoj drejtoreshën Luizën, gjithë stafin pedagogjik të shkollës Partizani, spari për durimin, e vlerësoj jashtë masat durimin. Luizë me atë buzëqeshjen, gjithmonë kërkuese, po me takt, duke na mirëkuptuar që kemi pasur vërtet një ngarkesë të jashtëzakonshme, duke na mirëkuptuar që gjithashtu duhet të respektojmë gjitha procedurat dhe të sigurohemi që një punë bëhet mbar dhe jo shkeleshko, kështu që pa ngut, duke na dhënë të gjithë mundësinë dhe gjithë lirinë që ne të kemi sot këtë xhevajir urbanistike dhe arkitekture, po mbi të gjitha të nxënjes edhe të dijes që është shkolla e re Partizani, takzoni, urime dhe shumë sukses. Një mirënjohje të veçantë edhe për nxënësit, edhe durimi i tyre dhe i familjeve ka qenë mbreslënës. Nuk kam parë, domethënë ne punojmë me pafundësi kolektivesh. Duhet ju them që vetëm në Tiranë institucione arsimore janë 400. Pra vetëm shkolla, kopshe, çerd dhe qendra sociale, pra vende ku grumbullohen njerëz, pra kolektivat ndër janë rreth 400. Jo të gjithë janë të mirëkuptueshëm, sado që ti ju shpjegon që kjo është procedura ligjore dhe në një shtetës drejtës, pavarësisht se le themi ka mbaruar gara për mobilitet edhe për banka, do presësh afatin ankimeve, edhe pse ka pasur vetëm një aplikant. Kështu që jo të gjithë kanë treguar këtë durim edhe mirëkuptim. Ju falenderoj shumë. Shumë e rëndësishme që ne ta bëjmë detyrën tonë brenda kornizave të ligjit, por edhe të jemi sa mundemi eficiente dhe të shpejtë për të siguruar që i mbarojmë gjërat në kohë dhe me cilësi. Kështu që për gjithë ju që jeni nxënës, një falënderim edhe prindërve tuaj kur të shkonin në shtëpi, thuaj Lali faleminderit shumë për durimin, se vërtet na keni bërë shumë të lehtë edhe shumë të bukur gjithë këtë proces. Siç e shikoni, është gjithë shkolla është transformuar. Ne kemi shtuar një volum përpara, kemi ardhur me një hap përpara ku kemi shtuar disa klase, le të themi në faqen ballore, për gjithë ata që kanë qenë shqetësuar për shkollën pas tërmetit. Shkolla ka pasur një përforcim të gjithë kolonave me çelik edhe me beton, pra i gjithë skeleti i shkollës është përforcuar dhe duhet falenderoj Ilden dhe gjithë inxhinierët që kanë punuar, sepse me disa gjetje kemi arritur në një hapësirë relativisht vogël, është ajo që tha Arbi dhe Ogerta. Shkollat gjatë viteve 90 sidomos kanë qenë në një invazion total për t'u kafshuar dhe për t'u marrë territore. Këtë njëjtën problem kemi pasur tek shkolla kuqe, megjithatë zgjedhja inxhinierike për të siguruar që shkalla e emergjencave, që zakonisht është një apendesit, pra një shtojtë ndërtesës, në fakt jetë një piesë kyç edhe për estetikën e fasadës, pra për tikur nga to fasadet e vjetra, ku çdo gjë duket si një kuti shkrepse, se ishte ndërmarje, se ishte shkollë, se ishte burg, se ishte tatime, dukeshin gjitha ndërtesat njësoj dhe për t'i dhënë një karakteristikë me këtë të kuqen e çelët, shkollës Partizani, që jam i sigurt do të ngrejë një standard shumë të lartë të nivelit të infrastrukturës arsimore. Kur filluam këtë punë ishim mësuar që çdo gjë e shtetit ishte më e shumtuar, ishte më e pisët edhe më ishte më e rënuar se sa e privatit. Kemi mbritur sot kur shikon shkollën e përmendi Ogerta Servete Maçi apo shkollën Sami Frashi apo shkollën Partizani dhe shikon rreth e rrotull duken gjërat e privatit, më të vjetra, më të lëna pas dore dhe më të rënuara dhe më në fund ja kemi mbritur që tek vendi ku çojmë dritën e syrit, që janë fëmijët tan, aty të kemi dhe infrastrukturën më të mirë edhe më të bukur në vend. Dua të falenderoj në këtë list të gjatë falenderimesh edhe shkollën e kuqe, e vlerësoj shumë faktin që ata e bën këtë mikpritje, do thoni ju çfarë zgjidhje kishin, se u dha urdhri që do, po kam pasur raste tjera ku ka pasur kolektiv që janë bezdisur, edhe nuk kanë treguar mirë kuptime dhe gjithmonë ka pasi tension mes dy shkollave që për arsye të shpjegueshme është dashur që të ndajnë territorin bashkë derisa është përgatitur shkolla e re. Kështu që e vlerësoj vërtet shumë edhe shkollën e kuqe dhe dua t'i falenderoj nga zemra për atë mikpritje. Nuk dua që t'ju stresoj me hallet e mia, po ka qenë një kohë e madhe reflektimi dhe unë dhe Arbi Ogerta kemi kohë që e mendojmë këtë punë. Ne jemi rritur në këtë shkollë. Nëna ime ka qenë ndritoresh tek shkolla Partizani. Unë, Arbin dhe Klotilda Ferratit, i kam njohur në fakt nga gjimnazi. Ne kemi qenë ke grupi debatit të Samiu, ata kanë qenë grupi debatit. Partizani ishte shkolla e parë që kishte gazetën e vetë, edhe prodhonte gazetën, pastaj ne imituam Partizanin, hapëm gazetën tonë, pastaj mbaj mend që me Fondacionin Sorë zhvilloshin kampionatet e basketbollit. Unë ende përpiqem me profesor Erdalin, kloz akoma basketbol, pa akoma se kemi raf Partizani. Ma i mund që Partizani atëre ka qenë njësh, edhe në debat, edhe në basketbol. Tash, pse po e them gjithë këto? Jo për nostalgji.
Po si kemi mbritur ne që jemi rritur me filmin mësojnëtoria, jemi rritur në këto territore, dhe si jemi bërë një shoqëri që e pranon të zaptimin e shkolla. Sa po të firuam një shkollë tjetër në Vajqar, shkollën Bedrilla Gami, klubi i fshatit ishte tek dera e shkollës. Ilde Qesh, tani është për Qesh se është pronsuan, po deri dje po qani. Ti duhet futesh në klub njerë, në avujt e rakis, dhe pastaj duhet dilje në obort shkollës. Pra imaginoni, tek dera aty, ti ishte klubi, i, duke zënë të gjithë teritorin, të futesh në klub për të ardhur ke Partizani. E kemi bërë ne, nuk ne ka bërë Shkjau, Turku, Greku, i kemi bërë ne. Do më dhe një është një gjithë që kemi bërë ne. Pra ne të mësojnëtorës, ne të rilindjes, ne që shkrinim pasurim për shkollat Shqipe, jemi po ata, jemi po njëta racë, që ja kemi bërë këtë vetës tonë. Thamë drejtë Ogerta, ne kemi punuar në disa shkolla ku i gjithë cikli është i mbyllur, pra shkolle bashkuar. Pra tek shkolla Kristofor Ashri dhe Vaçezela, ti e fillon që në Çerdhe dhe Kopsh, nga 1 deri në 18 vjeç, ti je brenda të njëjtit territor, po sigurisht me hyrje të ndryshme për të maksimizuar. E megjithatë ne jemi akoma në betejë për atë rrugën përpara, jo se bashkia nuk ka asfalt, po rruga ka një pronar. Dhe pronari pranon më mirë ta mbajë me gur, pra si barin në fshat që caktojnë territorin e tyre me gur për ta mbajtur me dhe, për ta mbajtur me zhavor dhe jo për ta lirur për shkollën. Sigurisht do detyrohemi që të bëjmë shpronësimin. Po pyetja që kam është tani që i kemi të ndërtesa, do duhet që të fokusohemi fort tek gjenerata e re shqiptarëve. Kjo nuk duhet ndodhi kur më, 97, 98, zaptimi i shkollave, çdo gjë ka një limit. Ka pasur vende tjera me shumë shumë vështirësi. Shumë vështirësi. Kanë kaluar kriza, kanë kaluar luftra civile, po jo ke pushtimi shkollave. Se kjo është diçka që ti ja bën të ardhmes tënde. Fëmijët nxënësit sot vërtet mund të jenë 25% e popullsisë. Po janë 100% të ardhmes sonë. Dhe për çdo cënim që i bëhet një shkolle, një kopshi, një çerdhe, nuk ja kemi bërë 25% popullsisë. Këtë cënim dhe këtë dëm ja kemi bërë 100% të ardhmes sonë. E për sa kohë që çuna dhe gocat janë 100% të ardhmes, duhet të kenë 100% fokusit ton, të energjisë sonë edhe të punës sonë. Sot dua shumë që t'ju inkurajoj tani që e kemi këtë ndërtesë fantastike, tani ta mbushim me jetë. Imagjino, me inspektim nuk na doli koha. Akoma s'kemi parë bibliotekën, kemi një verandë të jashtëzakonshme që mund të hapet dhe për komunitetin, për të ftuar një autor, për të pasur një speaker. Kemi sot mundësi për të bërë aktivitete pafund për t'ju bashkuar rrjetit shkollave sportive, rrjetit kampionateve, rrjetit të shkollave komunitare. Duhet gumzhoj edhe të gëzoj kjo palestër deri von natën. Sot ne jemi në situatë ku territori i Tiranës është bërë shumë i shtrenjtë. Kjo do thotë që metri katror, gjithsa ka vajtur shumë i shtrenjtë për privatin, aq duhet vlejë edhe për publikun. Se kemi luksin të vëmë drynin në orën 2 sepse na duhet të shfrytëzojmë territore në një qytet si Tirana ku ka shkuar shumë metri katror. Atëre nuk mund ta mbajmë mbyllur në asnjë moment, ta maksimizojmë për komunitetin dhe jam i bindur që tani që është bërë shkolla dhe sa stonojnë disa nga ndërtesat private, jam i sigurt që edhe estetikisht do filloj dhe gjithë lagja të reflektoj bukurinë që ka shkolla për të mostruar sy që është lënë pas dore dhe për të mbajtur hapin e estetikës, të dizajnit dhe të pastërtisë që reflekton ky projekt i jashtëzakonshëm. Sot sigurisht unë e Ogerta kemi konflikt interesi, kemi mbaruar një shkollë tjetër, po mund të them që është padyshim një nga shkollat më të bukura në Tiranë. Është bërë me dashuri, është bërë me pasion dhe tani mezi presim që unë edhe ata që folën, dy ministrat, drejtoresha dhe gjithë në tjerët, të jemi tifozët tuaj më të mëdhenj, për çuna dhe gocat që do studiojnë këtu dhe që do rriten, edhe që do na bëjnë krenar, edhe për të thënë që filloj një periudhë e re, që mas 100 vjetës kur e kishim zellin për arsim nga koha rilindjes, tani po fillojmë një rilindje dytë për të siguruar që më nuk diskutohet zaptimi i shkollave, pas nuk diskutohet fare që ne të kemi shkolla ku të bëhet një diferencë mes periferisë dhe qendrës, edhe fakti që të gjitha shkollat po bëhen me të njëjtin standard, unë besoj që ndihmon në këtë sens barazie, ku dikush ndihet me respekt edhe në shkollën e Dritasit që i ngjan dhe në fakt është kopje e shkollës Kosova në qendër Tiranës, edhe shkolla Dritasit në Zallëherë që është kufiri ynë me Krujën të ketë njëjtin standard. Dhe ku shikon se si kemi mësues dhe mësuese të dedikuara që dalin nga portali që kanë vite takojmë një zysh që i kishte kaluar gjithë gjeneratat tona ndër vite. Atëre vërtet them që kemi bashkuar atë që quhet hardware, pra shkolla fizike me atë që quhet software. Njerëzit e dijes edhe profesorët edhe zyshat e mrekullueshme që kemi tek shkolla Partizane dhe gjithë shkollat e Tiranës. Në finale për ta mbyllur, mbaj mend se me që u ktheva ke vitet e shkollës, nuk e di, mbani më një tregim shumë të bukur të Gjani Rodarit tek libri Gramatika e Fantazisë. Te gramatika fantazisë flet për një gjest që duket gjest më mondan dhe më i thjeshtë në botë, hedhja e një guri
në ujë. Edhe thot magjia e hedhjes së një guri në ujë. Në duke duket gjëja më e thjeshtë në botë, një loj fëmijësh. Por thot edhe një gest i vogël, si një gur në ujë, ka efektet e veta. Spari fillon krijon ato rrethet koncentrik. Pra, hedhja një guri fillon dhe ndryshon peizazhin. Uji fillon dhe valzon dhe ti shkon një pamje krejt tjetër, nga ajo që pe kur ishte natyrë e qetë. Pastaj nëse dikush ka bërë thot një varkë ose është një zambak në atë pellg ose në atë liçen, fillon dhe pluskon. Duket sikur ajo varka u zgjua, sikur ai zambaku çeli prapa dhe po fillon të ketë një jetë vetë. Madje thot ka dhe efekt nën ujë. Një peshk trëmbet dhe fillon lëviz ndryshe, një alg fillon valvitet dhe thot edhe gjëja që në duket më e thjeshta, si hedhja një guri në pellg, ka efekt, krijon lëvizje. Tani, s'po them që Partizani është një gur në këtë pellgun e madh të Tiranës, po më pëlqen shumë metafora. Pra, edhe diçka që ti thua, se ky është vendi ku ne vim 8-1 për të marrë notat edhe për të dhënë mësime edhe për të fituar rrogën, nuk është fakt kaq e thjeshtë. Ky është vërtet një gur që është vendosur në këtë pellgun e madh të Tiranës, me këtë metaforën e Gjani Rodarit, me këtë gramatikën e fantazisë, ku e sigurt që rrathët që do hapi, jetët që do zgjoj, lëvizja që do krijojnë komunitet, do jetë diçka për cilën të gjithë do të jemi krenar. Kështu që nga sot Zysht Luiza kalojmë stafetën, e kalojmë stafetën tek ju, ne sigurisht që do jemi prezent, edhe drejtoria jone e aseteve shkollore, aseteve publike do jetë prezent, ka gjithmonë gjëra për të rregulluar. Njeriu futet në një shtëpi të re dhe i duhet 1-2 vite sa të kolaudohet, sa ti mësoj gjithë cepat dhe gjithë yçklat e një shtëpie. Zyrtarisht dhe formalisht ne sot ju kalojmë stafetën, ta gëzoni. Edhe ditët më të mira, jam i sigurt që i kemi përpara.